Masi haro pak këtu se duhet ta bëj pak juridik, pastaj edhe pasojat politike. Ka një diçka që është shumë e rëndësishme fatikisht. Nuk është vetëm për faktin që është bërë hetim pasuror për Sali Berishën. Po. Duhet të keni parasysh diçka që po të shikoni mbrojtjen e zotit Berisha. Fatikisht ekziston një në kodin e procedurës penale ekziston një mjet procedural mjaft të rëndësishëm që ti mund të bësh një lloj presioni ndaj organit prokurorisë në atë që quhet kërkesë për stadin e hetimeve apo për dinamikën e hetimeve. Është me thënë drejtë një praktikë që me thënë drejtë ne e shfrytëzojmë shumë pak, por si mjet procedural fatikisht kodi i procedurës ta jep. Që do të thotë që je i detyruar që të thuash deri tani çfarë hetimesh ka bërë, çfarë mungon, ku je dhe ku po kërkon të arrish. Po. E ke detyrim. Këtë ka bërë dhe absolutisht të... Altin Dumali, po, me drejt në hirë të transparencës. Jo, këtë ka bërë, do shkojnë në gjukatë, shkojnë në gjukatë, bërë kërkesë në gjukatë, vjen prokuroria, vjen spaku dhe thotë, deri tani kam bërë 1, 2, 3, 4. Për çdo njeri është kjo? Po, të nëse dom, po. Okay. Po, të shpegoj. Se nuk e ka shpëzuar të tjerë, ndoshta, po. Edhe kjo bëhet nga gjyhtari i që ka dhënë masën, pra gjyhtari i hetimeve paraprake. Ai që ka dhënë masën në çdo lloj momenti, nëse ti shikon që pas 4 muajsh, siç është rasti tashmë, se po flasim nga tetori, u bën 8-9 muaj, diçka e tillë. Dhe nuk kemi akoma, po themi të kemi një formulim akuze, më pas edhe përfundim hetimesh. Që do të thotë, në këtë moment, më fal, mbrojtja thotë, më jepni stadin e hetimeve, ku jemi? Okay. Për dinamikën, çfarë është arritur, çfarë është hetuar dhe kanë detyrim ta bëjnë dhe të shkojnë në gjykatë më pas, t'japin të informacionin e duhur se ku po hetohet dhe çfarë kanë hetuar deri tani dhe çfarë duhet akoma për interes të hetimit që të vazhdojë akoma. Dhe prandaj është shumë e rëndësishme dhe kompleks madje ky lloj hetimi, pra nuk është kaq e thjeshtë. Okej. Okay. Tani mas qaro pse kanë marrë hetimin pasuror? Pse kanë hetuar pasurinë e Berishës? Tani duhet keni parasysh diçka se derivon nga çështja Partizani apo në mënyrë të pavarur? Besoj që po. Okej. Okay. Në mënyrë të pavarur do të ishte për çdo ish pikrisht pra për këtë ose për çdo deputet ministër etj. Jo deputet, nuk duhet ngatroj më pas ato që quhet hetim administrativ në lidhje me deklarimin e pasurisë që bën okay. ILDKP-ja, me hetimin pasuror që bën SPAK-u. Kur bën hetimin pasuror SPAK-u, është një histori krejt tjetër, pastaj do jenë po themi pasuri e kryqëzuar, e lidhur. Atëherë një pyetje prapë teknike. Me është histori e gjatë kjo.